Në kështu edicionin e pas ditës dhe sigurisht po e nisim me bisedën e parë këtu në studio. Do të flasim pikërisht për ditën e lirisë së shprehjes, do të flasim me profesor Dren Gërguri si dhe Sara, kolege këtu të na në televizion. Sara Aliu, përshëndetje, mirë se erdhë. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Është kënaqësi. E thash, sot është dita e lirisë së shprehjes. Sa si media në Kosovë kemi liri të shprehjes? Sa arrim ndoshta që të realizojmë gjitha ato që duhet si media në përgjithësi? Po, unë besoj që nëse krahasojmë rajonin, ne qëndrojmë më mirë kur flasim për lirinë e shprehjes, lirinë e shtypit, mënyrën se si gazetaria funksionon, mënyrën se si media mund të raportojë për çështje të caktuara, sepse nëse në rajon kemi situata të atilla kur një lajm nuk mund të publikohet në 90% mediave, diçka të tillë nuk kemi te çështja e Kosovës, për shkak se edhe nëse ndodh që diçka të mos ta shohim te media X, media Y do të raportoj për të dhe në fund ne si qytetar do ta marrim informacionin për çka është shumë e rëndësishme. Besoj që vazhdimisht do të po përcillet diçka që kemi diskutuar edhe më herët që ka të bëjë me qëndrueshmërinë ekonomike të mediave, qëndrueshmërinë ekonomike të gazetarëve, çka për mendimin tim është shumë e rëndësishme kur flasim për lirinë e shtypit, për lirinë e shprehjes, për shkak se një media e cila është e paqëndrueshme financiarisht, ajo automatikisht bëhet e ndjeshme nga ndikimet që mund të vinë nga jashtë, qofshin ato ekonomike me grupe të ndryshme të interesit apo dhe politike. Dhe pa arritur që ne ta ngrisim më lart nivelin e asaj se çka ofron puna e gazetarit kur ti punon në media dhe çfarë kualiteti jetësor, standardi jetësor ti mund të kesh, do të sillemi sërish rreth problematikës së njëjtë që pastaj mund të ketë pasojë edhe vetë cenzurën te gazetarët, sepse ata fillojnë ta cenzurojnë veten në idenë që diçka e tillë mund të mos pëlqejë nga X-i apo Y-i, për të mos folur pastaj edhe për cenzurë të drejtë për drejtë që edhe mund të jetë në ndonjë media. Tash unë nuk kam ndonjë studim edhe gjetje që të flasë se si është situata, më shumë ajo nga përshtypja dhe nga diskutimet që kemi me kolegë gazetarë dhe nga raportet e institucioneve ndërkombëtare që Freedom House, Reporterët pa Kufijtë, të cilat gjithashtu e japin një pasqyrë se si është situata e mediave në Kosovë. Po, Sara, si gazetare e gojë aktive në deskun e Kanal 10 dhe gjatë gjithë kohës të bjen me qenë në teren, si është këtë pjesën e lirisë, sa jenë ndoshta e lirë që me i realizu temat që ti realisht i ki në interes me i paraqit në publik? Unë në fakt jam gazetare e re, e ushtroj këtë profesion tash në shtatorë i baj 2 vjetë. Me gjithat gjatë kësaj periude ka pas eksperienca shumë të ndryshme, mjaft edhe të vështira. Të mërë parasysh që lidhjen e drejtë për drejtë, pas një muaje sa kam qenë praktike, kom realizu në veri të vendit, ku aty jam ballafaqu edhe me një sulm prej personave që kanë qenë të komunitetit serb, për shkak se në atë moment policia e Kosovës ka zhvilluar një aksion kundër kontrabandimit të mallrave atje dhe në atë moment kemi shku për të raportu live. Në momentin kur kemi mrit e ka jo pjesa i kur i kanë vendosur automjetet për ti pa mundësuar lëvizjen e qytetarve dhe të automjeteve të tjera, në atë moment kanë ardhë disa qytetarë të asaj pjesë dhe na kanë sulmuar neve si gazetarë dhe kameramanat, kështu që nuk kemi pas mundësi. Kjo është vetëm një prej eksperiencave me cilat unë personalisht jam ballafaqu sa i përket sulmeve fizike. Kur jemi tek këto problemet, si gazetarë, si medjave, kemi problemet të vazhdueshme në teren. Ballafaqohemi me kërcnime, gjuhë vulgare, madje ajo që duhet të theksohet, kemi gjuhë fyse edhe nga pushtetarët. E sidomos prej këtyre të fundit, ku shpeshherë na injorojnë në farforme, nuk po flasë për gjithë pa tjetër, po janë disa persona të caktuar cilët i përkasin institucioneve publike edhe ata vazhdimisht një farforme sikur nuk na e llogaritin fare. Ndodh shpesh në për konferenca kur dalin na lën me urë të tëra të presim për një përgjigje apo qëndrim të tyre. E mos flasim edhe për mos transparencën e tyre që është gjë shumë e theksume. Ka shumë lajme, shumë raporte që na kanë mbetë
pa i transmitu, pa i publiku, pikrish për shkak të mos transparencës së zyrtarëve publik, për shkak se na duhet patjetër një përgjigje tyre. Në momentin kur ne i transmetojmë atë lajm, pastaj ata dalin me një publikim në Facebook ose çfarëdo rrjeti social dhe na kundërshtojnë në far forme. Sidomos mos transparenca është një problemeve kryesore. Në vitin 2022, për shkak të mos transparencës së institucioneve publike, shteti ka humbur 22.000 euro. Do thotë shumë pyetje të gazetarëve që dërgohen nëpër institucione publike, nëpër ministri, janë mbesin në arkivat e tyre. Institucionet kryesore që janë më së paku transparent është Zyra e Presidencës, Ministria e Punëve të Jashtme, Punëve të Brendshme dhe ajo e Financave. Kurse të tjera të ministri pak më shumë transparente se këto tjera. Si profesor që ndoshta gjatë krejt kohës keni punë me student të ri, ndoshta me student që e kanë ëndër gazetarinë dhe nuk i dinë ëndër këto vështërsi deri sa të futën këtë pjesën e gazetarisë. Si ishini këto ndoshta probleme që hasën gazetarë të ri në raport për me kriju një lajmë në përgjithësi, qoftë mungesë të transparencës, qoftë vështërsit apo sulmet që i ndodhën në terene, po ashtu edhe komente që shumë shpesh ndodhin rrjetet sociale, sidomos që është mjaft e përhapur për kjo. Besoj që ne do ta shohim atë si pjesë të profesionit që e zgjedh dhe të qeni gazetar, je aktiv në jetën publike, të qeni aktiv në jetën publike, në kupton që dikush edhe mund të mos pëlqej, edhe të shkruaj diçka që ndoshta mund të mos jetë e duhura. Kjo na çon në diskutimin se si qytetarët e konceptojnë lirinë e shprehjes dhe se si ata shpesh po e ngatrojnë lirinë e shprehjes me cënimin e lirisë tjetër, sepse fakti që ti ke liri të shprehjes të shkruash në media sociale nuk nënkupton që ti mund të ulesh dhe të shkruash çka do. Prap janë disa limite brenda se cilave ti duhet veprosh për qenë brenda domenit të lirisë shprehjes. Si gazetar të rinj, kur i diskutoj me taj, kemi diskutuar edhe me Sarën para disa vjetësh, unë gjithmonë u them që është prej profesioneve të cilin duhet ta dua shumë, se të kërkon shumë sakrificë, dhe në anën tjetër mund ketë edhe rreziqe të tilla, pra qoftë edhe sulmi kur ti je në teren, diçka që e kemi parë sidomos në vitin e kaluar në fund vit, dhe kur situata në veri ishte me tensionuar dhe kemi pas disa raste kur gazetarët janë sulmuar atje nga personat të ndryshëm dhe natyrisht se ajo e bënd që ndoshta në një moment të caktuar edhe profesioni i gazetarit të jetë i pasigur të themi, sepse mund të ndodhë diçka. Me gjitha të unë besoj se thjesht ne përgatitemi që kur je në teren mund të ndodhë edhe diçka që është e papritur. Kur je në veriun e Kosovës që veçse je në një farformë i paralajmëruar që mund të ndodhë diçka. Mua personalisht më ka ndodhë që të sulmohem në teren sa kam qenë gazetar aktiv dhe s'ka ndodhë kjo në pjesë të ndjeshme kundërshta e ke prit, po ka ndodhë në një ndeshje futboli ku thjesht s'është prit që dikush do të sulmoj ty. Po mund të ndodhë kjo dhe është pjesë profesionit. Besoj se është e rëndësishme që ne të përpiqemi që si shoqëri të krijojmë kushte sa më të mira që gazetarët mos kenë përvoja të tilla, qoftë të sulmit në gjatë raportimit, gjatë punës, qoftë edhe sulmet e tjera dhunë ndaj gazetarëve, jo gjithmonë edhe në formë fizike, mund të ketë edhe në format e tjera dhe të cilat thjesht e pengojnë lirinë e shprehjes, e pengojnë funksionimin e gazetarisë në Kosovë dhe natyrisht se nëse një gazetari nuk qëndron mirë, as shoqëria nuk mund të jetë mirë, sepse i bie që s'kemi shoqëri mirë të informuar. Dhe pastaj kjo shkon në zinxhir dhe ka pasoja në atë se si qytetarët sillen nesër dhe këtu është shumë e rëndësishme gjithashtu të diskutohet edhe pjesa e dezinformimit, edhe pjesa se si propaganda të ndryshme të qarkullojnë sot në botën e informacionit në këtë dinamik të lartë që e kemi dhe natyrisht se është e rëndësishme pastaj të shohim se si po sillemi ne si qytetar dhe ta kuptojmë edhe më shumë rolin që ka gazetari. Pashmangshëm duhet ta përmend edhe faktin që ne kam përshtypje që nga njerë si shoqëri po e ngatrojmë informacionin me lajmin dhe gazetarin me këtë tjetër që shkruan në Facebook. Ajo është liria e shprehjes që kushdo të shprehë mendimin e tij për një çështje të caktuar pa fyer tjetrin
në gjithmonë duke e dhenë argumentet e tip se mendon se është ashtu, po pa kërkuar pa bërthirje për dhunës e për diçka të tillë që pastaj mund të ketë pasoja të tjera, po besoj që është e rëndësishme ta dim se nëse po flasim për informacion, është vetëm gazetari ai që është i thirrur për të mbajtur shoqërinë mirë të informuar. Kur flasim për këtë pjesë ndoshta e dallimit prej vitit në vit, kryesisht janë disa ditë të tilla që ne mundohme me bo aktivitete të ndryshme që ndoshta me uve disun në përgjithësi si popull për lirinë e shprehjes, si sot për shembull që ka qenë një konferencë. Mirë, po sa e vreni dallimin prej vitit në vit? Apo shkojmë ka ana pozitive, apo shkojmë ka jo negative? Besoj se nëse e shohim kështu në një periudhë të disa vjeçare, atëherë disa sulme për shembull që kanë ndodhur ndaj gazetarëve nga persona në politikë ose afër politikës, duke i quajtur edhe ndërmarrje për bashkët kriminale të tilla, është diçka që thjesht ka qenë shumë shqetësuese për secilin prej nesh, qoftë aktiv ose jo në gazetari, nuk ka qenë e mëhershme dhe kjo natyrisht është diçka që duhet të diskutohet. Besoj se është e rëndësishme që në këtë ditë, po edhe në data të tjera të këtë organizimit të tilla, sepse është e rëndësishme për shoqërinë tonë të diskutohet sa më shumë për lirinë e shprehjes. Ne në departamentin e gazetarisë sot organizuam një konferencë ku në panel përveç gazetarë të Kosovës, përveç aspekti akademik i diskutuar nga kolegët e departamentit, kishim edhe dy mysafir gazetar nga Ukraina dhe nga Afganistani, gazetarët të cilat po qëndrojnë në Kosovë për momentin, për dy arsye të ndryshme, qoftë lufta, qoftë diktatura në shtetin tjetër. Megjithatë, ishte shumë interesant të ndëgjosh perspektivat e tyre për lirinë e shprehjes, se si e shohin ato në botkuptimin e tyre, në kulturën e tyre prej shteteve nga vijnë dhe pastaj ballafaqimin me atë se si e shohim ne si shqiptar të Kosovës. Dhe besoj se ne duhet punojmë shumë që ndër të tjera të punohet, të përmirësohet gjendja dhe saj përket drejtësisë edhe implementimit të atyre ligjeve dhe rregullave që i kemi të shkruar në letër, sepse nëse e marrim dhe e shohim se si është organizuar, se si janë dokumentet, korniza ligjore, kryesisht jemi të kënaqur me atë që është shkruar aty, po problematika është pastaj implementimi i saj. Qoftë edhe në rastet e dhunës në gazetarëve, saj i japin prioritet në institucionet tona gjyqësore që ato raste të trajtohen më shpejt, cilat mund të jenë dënimet nëse dikush veç dënohet për to, sepse mos trajtimi i tyre i bie që nesër edhe dikush tjetër mund ta përsëris të njëjtën, sepse e dije që për një veprim të tillë nuk do të ketë ndonjë dënim, nuk do të ndëshkohet. Ndërkohë ndëshkimi në këtë situatë duhet të jetë aq i rrept sa që të tregoj të gjithë të tjerëve se Kosova dëshiron ta mbrojë lirinë e shprehjes, edhe në rast të mos pajtimit, nuk është dhunë as zgjidhje asnjëherë, por nëse unë po e them diçka me fjalë, kthejmë të njëjtën, duke respektuar gjithmonë lirinë e njëri tjetrit. Po, Sara, e the që e gazetare e re, je afër 2 vite në këtë pjesën e gazetarisë, sa e vren edhe ti dallimin prej vitit në vit, do të thotë, apo shkojmë duke ka ana pozitive, duke u vetëdisu për lirinë e shprehjes, apo po qëndrojnë gjithmonë në një vend të njëjtë pak a shumë? Reagimet e shpeshta edhe sidomos prej organizatave që mbrojnë gazetarët, për çfarë do çështje sa i përket këtij profesioni e kanë bërë që ndoshta të jemi pak më mirë sa i përket vitit në vit. Nga viti në vit. Në fakt është një mundësi e mirë këtu ta zhvillojmë profesionin e gazetarisë pavarësisht problemeve, për shkak se tu e krahasu me shtetin tonë fqinj, pra Serbinë, kemi dallime të tjera për të theksuar, për shkak se atje shumica e mediave janë të kontrolluara prej pushtetit. Por një gjë e tillë këtu nuk është shumë e theksune. Pavarësisht janë ato tendencat, mirë po kryesisht kanë mundësi ta zhvillojnë profesionin e tyre, pra gazetarët. Nga ana tjetër, kur tha profi Dren sa i përket sistemit të drejtësisë, këtu sulmet, sidomos fizike, kemi rastin e fundit të gazetarit Valon Syle, i cili është sulmu fizikisht edhe për shkak të reagimeve të shumta, ani pse me vonesë edhe nga krerët e shtetit, me njëherë reagoj sistemi i drejtësisë edhe pra personat që dyshohen se kanë sulmu janë arrestuar dhe tash janë në paraburgim. Por ndryshe është me gazetarin tjetër të
insajderit Visar Durici që para disa vitesh është sulmu në mënyrë brutale, ju kanë thyer edhe dhëmbët, ka pas edhe gjakterdhje edhe në fytyrë, por pavarësisht kalimit të viteve, për atë rast nuk është se është dënu askush edhe nuk e ka marrë atë farë dënimin e meritun. Ne i cakëm shumë problemet, po du pak me vole edhe për pjesët e mira, se me të vërtet, gazetaria është profesioni ma i bukur në botë, ma i mirë në botë, edhe nuk krahasohet me asnjë profesion tjetër për shkak të dinamikës, nuk është monoton, edhe vazhdimisht kime i shërby qytetarve. Për shkak se gazetari në fakt në vërtet nuk duhet me i shërby pushtetit, por shtetit edhe qytetarve, për shkak se gjithmonë duhet me qenë afër tyre edhe me i raportu ato problemet që ekzistojnë, ku të qofshin ato, në çdo institucion, sidomos ato publik, për shkak se edhe pse ata nuk janë transparent, nuk janë shumë të qasëm me neve, ata në vërtet kanë obligim me dhënë llogari për secilin prelej, sepse tek e fundit ata janë zgjedhur prej popullit edhe mund të shkarkohen edhe prej popullit. Këtu duhet me ndojmë edhe pjesën se si qytetarët sot i përdorin mediat sociale, sepse kur përflasim për lirinë e shprejes në botën e sotme, ndoshta shumë herë ne marim informacione prej medjave sociale, se sa prej medjave me redaksi, medjave tradicionale, apo dhe portaleve si media të reja. Dhe në këtë mes besoj se është e rëndësishme që sa më shumë të ne të diskutohet fakti se të shkruash në Facebook është fjalë publike, ka peshë dhe nuk më shkruash çka do që ty të vijë në mendje. Pra ta kuptojmë që gjithçka që është e rregulluar ligjërisht në botën offline ta quaj, e njëjta vlen edhe për botën online automatikisht. Edhe kur po flasim për shpifje, edhe kur po flasim për hyrje, edhe për mënyrën se si ne mund të përdorim media sociale, pavarësisht që është një profil i yti dhe mund të mos jetë publik. Fjala aty që shkruan shihet nga shumë njerëz dhe automatikisht është një komunikim publik që te e kemi një grup të caktuar. Kjo e bën që ne ta kemi në mendje edukimin medial dhe nevojën që shoqëria jonë të vedisohet edhe më shumë për mënyrën se si të përdor mediat, për mënyrën se si të kuptoj përmbajtjet mediale, sepse kjo mund të bëj që ne ta përmirësojmë nivelin e lirisë së shprehjes dhe qytetarët të jenë të vedishëm se jo gjithçka mund të thuhet qoftë Facebook, Instagram apo çfarëdo lloj media sociale që mund të përdorin ata. Sigurisht me këtë këshill pak a shumë edhe po e përmbyllim. Nëse nuk kemi haru diçka me përmend çdo herë, mundemi me përmbyll me diçka të bukur, ashtu siç e tha edhe Sara, që gazetaria është shumë e bukur, e aq më tepër ju që ndoshta eksperiencën tënde të gazetarisë ndani me shumë studentë të tjerë që e nisin rrugën pak a shumë në këtë drejtim. Kështu që në për fund, jo, unë kam qenë studente e Prufi Dran, edhe shumë sime të ti, po dhe të profesorave të tjerë, vazhdimisht na përcjellin. Dhe sa rritemi e vazhdimisht të zhvillojmë këtë profesion, që të falenderoj shumë, prof. është gjithmonë kënaqësi kur she student si Sara këtu që është, po dhe student të tjerë që i pash derisa erdha në studio. Derisa vjen Dreni në studio, takon shumë student të tij. Po, edhe është gjithmonë kënaqësi kur i shes, sepse e shet që sadopak kem bërë me ndihmu një të ri që të ecë në rrugën që ai e synon drejt suksesit dhe besoj që nëse punojnë kështu siç po vazhdojnë të punojnë, natyrisht që maja i pret. Po shpresoj që po. Ishte kënaqësi, faleminderit shumë që sot në këtë ditë ngarkume ndaj të kohë për ne, për emisionin e pasdites edhe për shikuesit tanë. Edhe shpresojmë që puna gazetarit tjetë veqë mirë. Faleminderit, kënaqësi. Ishte kënaqësi. Sara, faleminderit shumë. Edhe ty të pratë sigurisht shumë punë me tema që i ke realizu gjatë ditës, kështu që po të lirojmë, faleminderit shumë, ishte kënaqësi. Kënaqësi. Të dashur shikues, është koha me ndjek disa video, prej cilav kuptojmë për të ftuarin e radhës që do e kemi.